Shqipe, të bënë se do të sulmosh çiftet kur loja jote ka qenë të bësh të dashuruarën dhe të lënduarën. A mendon se je kontradiktore? Shqyrën njerë se se një orë. Ke thënë se do të sulmosh çiftet kur loja jote ka qenë të bësh të dashuruarën dhe të lënduarën. A mendon se je kontradiktore? Jo, nuk mendoj se jam kontradiktore. Dhe sigurisht do t'i sulmoja çiftet që i shihja jo reale, duke qenë se te Lumbardhi edhe te Kaderi nuk kam par asgjë jo reale, janë duk shumë mirë të dy, shumë persona që janë të dashuruar me njëri tjetrin, persona që japin shumë për njëri tjetrin, persona që rrin bashk, persona që e tregojnë ndjenjen me njëri tjetrin, s'kam par në i gjë fake, ta ta të dy, dhe për këtë nuk e kam sulmuar as Kaderin dhe as Lumbardhin. Në të kundërt, po do t'i kisha sulmuar që të dy. Mendoj që problemi te pjesa e lënduar ose dashurës, su kom pikisht apo me Lerandën, po. Se e kelon një par pike qelë aty që te pjesa me ato trenirë ka tutat, që i ke thonë, okay. A dhe ne kelon një par pikë pyetje, a kem djenja së kam, për shkak që... Okay. Po, po, ma kelon publik, po përse që publiku ka orë që të përfundim, për shkak... Ate kam sëqaruar, po e sëqaruar dhe tani. Ok, tani sëqaruar dhe në fund. Vëzhet të kryjt dhe në fund. E kelon një par mundësi që mësë rastësisht kam pëlqim, që nështë edhe hitë shki, po e ke dosh me lënë që ato pësion për me vazh duat, loj ose atë sëllë, mësë ashtë që duhë kuja. Po, që më kur e pita ki ndjenja, se ke refuzu dhe se ke pranu dhe ke thonë... Për ndjenja nuk kam thënë kurun që kam për Blerandën. S'ke thonë dhe që ki, pas nuk e ke refuzu, Shqipe, në një moment të praj. Edhe kur më pyeti Linda, do me thënë që thaj që o, unë nuk e kisha në atë loj qëllimit të ta thoa, jo, i thash Linda, unë po kam thënë që ka që atë bukur këtu, e Blerandën është një prej tyre, Ardi, Mirdonia, Zemi, kam thënë, ka plëqunat simpatik që kanë qënë këtu. Po jo në atë kontekst e Linda ma qojnë në një fjalli tjetër, dhe tjetra, po, të tjetra, e kam thënë shumë pasër, qartë, bukur, e kam sqaruar që te Blerandën ka marë për keqë dhe ma ka, si ta themun, ma ka dryshu mendimin vetëm të lojë. Pse, sepse Blerandën e ka bo lojë mirësillin time. Te loja ma ka ndryshu që ka bo lojë. Okej. Më kanë ndryshu mendimin total, do me thënë nuk kam asë mjërësi për Blerandën, pikërisht po e ka pas edhe për mua të pjesën. Po për dashuarën të lënduarën, të lënduarën dhe dashuarën, unë nuk kam thënë asë njerë që jam e lënduar ose më sakt, kam thënë që po, nuk më ka ardhë mirë që ka thënë është loj, që njerë jo mund tjetë normal, i mjërësi elëshë, pa dashë me bo lojë.